Është para televizorit të shtëpia, e shet që sa ta kqyrish atë vajzën ti zjarr. Ajo është okej. Unë s'e kam pa atë pjesë, ala. Jo dhe? Sinqerisht. Po, ka menen të loja. Give a fuck about couples. E di unë, se im për vete. Ha? I... Se preti sekond. Bileta e sasës. Bia Khalifa. Bileta ishte sasës. Eja në dhomën edhe Po, e di, e di, e di. E ke fshetonin? Ha? E ke fshetonin? Po. Nisi se në shumë rafë s'munë me këshyrë. Shumë emocione kam pas për kësaj pjesë. Edhe thash, ai mund ta ketë pëlqim, ai mund ta shfrytëzoj. Mendimi jem. Realisht ky pi tregon. Ha? Ky pi tregon që Po ky tha dhe mra, po ta po them, ti nëse ti tha që ke shumë që... Okej, ti mund të rishë që kur gjatë keq që s'ka. Në më që mund s'munësh me i thonë, s'du me nejtë më me ty, sepse të pëlqej. Obvious, jena njerëz. Mas të le... Se di. Nuk shumë pëlqen mes për sasës, fart, real. Më thosh pak. Na, herët është. Jo, bro. Pëlqimi i vërtet, brother, është tjetër gjë. Unë e di që të më thonë me pëlqy një person, besom. Tik mendja, qysh të pëlqimi, nëse të pëlqen me të vërtet dikush. You can't stop smiling, flirting, qabe. Se di. Herët. Herët. Bro, unë me atë të jashtë, momenti i parë, bro, 30 minuta. You're dead, bro. Të kap, shikimi, tana. Bravo. Atje në në atje? Atje. No, jo, bre. Jashtë, Ah, okej. I don't want to talk about it. Okej. Këtë më rëna. Po dhe... Bro, Po, po, këtë ti e din shumë mirë, po që kur të pëlqen dikush me të vërtetë, si e jemi mashkuj. Imagjino e femna. Po të qajo too much game. Dhe që është edhe me pas, që tash është herët. Po ta kon me ra vetë, nëse është ashtu. It's okay. Are you worried? Ha? Are you worried? Shumë. Ti po. Ndër tjetër mos paqa. Veç. E, më kanë këto gajlet e bigut, po. Kujdes mikrofonin. Bro, mas nistri bon 2 javë. Po, bro, Amo, ej, kjo javë ka shku ma shpejt. Që e shtune, bro, të sot. Nesër e diel, mas nesër prime. Si pas me, fillon e kalon ma shpejt. Se jemi të adaptu atë kështu totalisht. I don't know. Se di. O, a di që kam frikë? Që kam ecë tepër shpejt. E nuk kam e shiju as sa duhet. Është kaq. Pse po thonë? I don't know, bro. Duket që... Se di, veç inshallah jemi... Jo që më duket, po kam atë frikë adin. Vetëm them inshallah që jemi në maksimum deri në fund. Inshallah. Kaq. Po, bre. Për momentin, po... As që e kisha prit. Kështu. Se s'ka pas pritshmëri, si do që tjetë, po... Po. Kam në, okej, it's gonna be fun. Për momentin, po jam knaq. Fakt, Në nominim, për isha shkojmë prapë në nominim edhe javën tjetër. Se darka e nominuarve ishte shumë mirë me bo. Fire. Fire. Edhe me jau bo, me fillu me bo ma shumë e para kanë, okej, ne, se du të me provu. Veç se, Nice, unë pëlqej. Ha? Unë pëlqej për vete. Po, jo, edhe shkoj mirë, veç se Alba Slang kanë me folë, po. Qam gjetë. Të folë që diçka më të më bojnë, diçka me këtë zonin. Edhe ti, ki pas emocione për unë, nuk e di pse, më Kur të tu kom fol? prej. Po. Jo. Yes, bro. Hera parë nuk Ti e di cila pse. pjesë?